Ekonomia Britanisë së madhe u kontraktua në tre muajt e fundit të vitit 2011 me 0.3%, treguan statistika syrtare të publikuar a ditën e ejnëte, si pas para shikimeve. Të kur realetu të vazhdoj edhe në tre mujorin janar-mars të këti viti, me zyrën shtetërore të statistikave që parashikon një recension për 0.2%. Përsa e përket sektorve me rendimenti më të keshë në këtë periud, ato janë transport, komunikime dhe financat. Me të dhënat e tre mujorit të fundit të vitit të shkuar, reduktojët edhe rritja, zyrtare Britanisë në vitin 2011 e konfirmuar tashmë në 0.7% nga 0.8% që vlerësoj më parëm. Si pas ekspertëve, ashtu si për shumë vendet të tira europiane, vitja aktual të jetë me izymë të ekonomisë britanike, që prej fillimit të krizës në 2009, guvernatori Bankës Anglisë, Sir Mervin King, është përru se prej që zikzangat e ekonomisë me sritës dhe recensionit të vazhdojnë edhe për disa tre mujarë. Publikimi për rritën ekonomike vjen në ndërsa Sterlina, Britanike registro një rekord të ullët në dolarit gjatë javës, ndërsa u kumbyën në treg një pound me 1.59 dolarë.